një ditë më parë. Shiko, në lidhje me shprejen, unë mendoj që politikisht isha korekt. Një qeveri e cila në momentet e krizës bëm para në kuris qytetarve të vetë, dhe për më tepër, i gjenjen, ju thotë që po ju ndimoj, kur s'ka dhe nëzje, me qëfar termë është dhe kjo është, krasohe me qeverit e gjithë vëndeve tjera, sepse kriza eksiston, nuk është vetëm në është në të gjithë Evropën. Por si posilën kjeverit e vëndëve për kace, po i mbështesin financiarisht kytetarë të tyre, po ulin taksat, po japin apin bonuset financiare, në nërë që tja u bëjnë jetën sa më të letë. Po, dhe krizën më të letë. Sa më të letë. Qëfar ndodhë tu? Tu na përna shkon 2600 lek litri i karburantit dhe fitojnë të dy palet, fitojnë edhe kjeveria, edhe oligarkët. I keni parë disa pika karburanti, e mbajnë qmimin më tullët se sa atët që thotë bordi. Një kohë që kë qeveria i thotë qytetarve që kanë minimumën e fitimit. Pra nuk që kanë shu, po gjenjeni. Po fitojnë ata, po fitonë qeveria me të vëshënë. Mm -hmm. Dhe kështu njëtë, jo vedë me karburantin, por me produktet urqimore, me radhë, me të gjitha, me transportin, vetëm për periudën 4 mujore, kam bledhur 320 milion dolar më shumë. Ku shkojnë këto para? Qytetarve nuk ja u shpërndanë. Borgjin nuk e ullë. Rezerva u për të pasur për muajt e arqëm, sepse griza do vazhdoj nuk ble. Atere përse përdoren parat, përdoren vetëm për koncesionet. Edhe për ato rrugë që shkojnë nga 20 milion euro kilometri. Pra një qeveri e tilë, qëfar e emri e Si duhet ta kjuem? Një qeveri që bashkëpunon me krimin e korruptuar nga maja kokës deri të fundi i këmbë. Mm -hmm. Së dyti, e shikoni ju fjallorin e taulant balës, si kënjen, unë s'kam dëvizur nga mjezi deri në darke kur kam ikur... Pas për jashtimit. Pas për jashtimit. Mm -hmm. Vetë me një shishe ujë kam dhejtur tërditën. Dhe shikon si i gjenjen kjëtetarët. Dhe aplikojnë dy standarte. Aplikojnë dy standarte. E keni parë me Zotin Berisha. Nuk i apin fjallën. E interpretojnë regulloren si ju do kjefi. Unë mund të jësillë ju e rastin e dy vër para kur debatonim për butrintin. Unë kam pas i replik për me kërëministrin, dhe më është drejtuar me fjallorin nga ullësja e ti, më banal që mund të drejtojët një qënje njërzore një tjetre. Në prezencë të ministrave, ministreve, fjallori ishte kaj banal, sa as mund të thuaj në në prezencën e femrave. Për të vërë që ata në ndërën bashdimirë si shqecime dhe vetë këtë qështja. E dëgjuar dhe nga Monella Felaj, që drejton të seancën atë ko. Dhe qëfar ndodhi? Asgjë. U kujtu andë o kushtë dhe të thoshte, ore që shkuj kërë ministri jonë? Tur për të dvijë i thash, me këtë edukat që fletë, sepse je kërë i vëndit. <të>